gjithve atyre që sapo e kanë ndezur televizionin në Klan High Definition, po ndiqni drejt për së drejti natën e 13 live dhe 2 net ndaj nga finalja e madhe. Diela tjetër do të jetë gjysmëfinale me 4 gjysmëfinalistët që do të performojnë me 4 superhyje të skenës. Javën e kaluar Liria ka qenë një sukses absolut në qendrën komerciale Teg. Teg është një martesë shumë e bukur, X Factor dhe Teg, sepse ato mini koncertet kanë qenë prova e parë për këta konkurrent. Për te X Factorit ka rezultuar shumë të sukseshme dhe me pjesëmarrje të lartë njerëzish që shkojnë atje jo vetëm për të shpenzuar ato paratë që kanë rezervuar në portofol për të bërë pak shopping dhe për të dhënë kuptim argëtimit, por edhe për të duar trokitur dhe për të mbështetur hyjet e super spektaklit X Factor. Faleminderit Teg, do të jeni këtë të premte në orën 18 me atë që do të largohet nga gara sonte. Dhe tani le të rikthehemi temës kryesore. Lexojmë në faqen tonë në Facebook përshtypje të gjithë shikuesve, gara me të vërtet shumë e fortë sonte, është një gare fortë, është e vërteta. Kemi ende Classic Boys-a të 50 raundit parë, të cilët ende nuk janë prezantuar. Dhe më njëherë pas tyre ne do të fillojmë me prezantimet e këngëve të dyta për të 5 konkurrentët. Ne kur i krijuam, sepse ata ishin solo, menduam që të sjellim një Il Divo shqiptar. E kemi këtë grup Il Divo shqiptar, të cilët miksojnë muzikën lirike dhe stilin pop and soul të kënduarit. Çfarë keni zgjedhur sonte, Pambi? Sonte kemi zgjedhur një këngë shumë e njohur, në versionin anglisht titullohet Unbreak My Heart, por është interpretuar në latin, në gjuhën latine nga Il Divo. Mund ta prezantoj me publikun, besoj. Albani më ka instruktuar se si t'ja jap komandën publikut, kur themun 3, do të themi së bashku. 1, 2, 3. Për pos, fakti që morëm këtë fites shumë të veçan, pam që kemi dhe shumë fansa, në kërkojnë autografe, bëm foto, dhe jeda jonë dëshojnë në pak kohë dhe sonde me të vërtet që e me vërtetuam këtë gjë. Classic Boys janë të vetmi luftarë që më kanë mbetur. Ata kanë pasur momente që janë arktuar me publikun, kanë bërë ekzibicione, performanca, por sigurisht që vlera e tyre kryesore është vokali, është zëri. Sot do të vim me dy vjang, një italiane dhe një spanjole. Pikërisht një nga hitet e grupit Il Divo, Regresa Mi. Que vengas a mí y me vuelvas a querer. No puedo más si tú no estás. Tienes que llegar. Mi vida se apaga sin ti a mi lado.
është refreni i zakonshëm. Po të kishte në një propozim që Ilsi për shembull të ishte një kandidaturë për në parlamentin shqiptar, elektoratin e kishte të sigurt. Nga ka vënë dhe një kollare këtu ndryshe nga të tretë të tjerët. Pse ti ke kollare dhe ata të dy nuk kanë kollare? Në fakt, ishte një dhuratë që ma bën nga një... që ma bën një shoqja ime dhe një fan që gjithashtu, e falenderoj shumë. Edhe me mendimin e stilistës, duke patur parasysh, sepse e mora dhe mendimin e saj, tha, je shumë bukur thashëm. Edhe shoqe, edhe fanse. Me siguri ka qenë fanse dhe pastaj është bërë shoqe e Ilsit. Okej, okay. Ilsi. Ilsi u shtofshin fanset. Alban, jo. Si bëjnë këta që këndojnë, këta djemë, si bëjnë që këndojnë me gjithë Eduard Trokitje, janë dhe me tre zëra, unë që ditëm, si e manajojnë këtë gjë? Unë kam një kritik të vogël për adhurusit, për juve. Do më gjoni, ideja është kjo, që adhuruesit, me i fjalë janë, a ishte gazuar sa as ata vetë nuk po i dëgjojnë. Për shembull tani po fliste Ilsi, nuk po e dëgjon të njëri. A ishte gazuar? Ata kanë përshtypjen... Ata kanë përshtypjen pinë shumë Red Bull për para sa të vinë në shfaqe. Pra nda janë shumë të karikuar dhe shkarkojnë energjit në këtë mënyrë. Përveç sa admirojnë grupin. E po dhe njerë që donim të anisnim nga fillimi fundit. Jo, ata janë si tifozat angles që shkojnë në stadium, bro rasin. Dhe nuk e shenjë një ndeshjen. Jo, dhe kur dalim, dhe në gol pa një dhe një. E rëndësishme është që vajza dhe djem, e rëndësishme është që çuna atë sonte të bëjnë gol. E rëndësishme është që të bëjnë gol. Mirë po, kjo puna e Eduard Trokitjeve gjithkohës në sfond për një grup që këndon me tre zëra, mua më duket që ja vështirëson jetën, ju ja komplikon pak apo jo, për ato 3 minutë që kanë këtu skenë. Alketa, ata janë si ata tifozët, që shikojnë ndeshjen, bro rasin dhe kur dalin nga stadiumi thon, sa do lindeshja. Më pëlqeu kjo shumë. Fantastike. E prishëm një ritualin, e nisëm nga fillimi i fundit. Le të rikthehemi tek Albani. S'ka problem, jemi drejt fundit edhe jemi bër pak si në shtëpi këtu, kështu që çdo gjë është okay. Atëherë, Djema, Classic Boys. Unë për këtë ju kam Nuk të morën vesh fare çfarë the, fare. Ky zog i vogël, aty lejohet. Ato kanë me fitu Classic kanë... Boys. Ki kujdes se mos bie që aty e tirra park. Se jedhe në katin e tret. Po ke pi Red Bull të bën me krah. Kështu që mos e vrit më tjene. Jo. Mos pi Red Bull të keshë, aman. Mos pi. Jo, tja, tani. Tja shpjegojmë prindrit qëfar efekti ka kjoj mesaj promocional se në e shojnë dhe fëmijës të program. Ishte shaka. Sa talja, Alketa direkte e presi. Shaka. Okej, okay, Djema, unë për këtë ju kam folur gjatë sa u bën gati 12 javë vazhdimisht për të njëjtën gjë. Pra, si të kombinohet modernia me klasikën. Ky ishte shembulli klasik dhe ishte një performancë shumë e mirë juaja dhe okay, u kujtuam. Ne vetë harruar për pak. Ishte një performancë shumë e mirë dhe kjo është ajo që ju duhet bëni. Pra, ky është shembulli i duhur që ju duhet ndiqni. Dhe mbi gjitha refrenin ishit me tre zëra dhe kjo është arritje shumë e madhe dhe më besoni që
dëgjoheshit dhe tingëllonit shumë bukur. Jorgji më pëlqeu sidomos në strofa, në dy djemë të tjerë ishin më mirë në refren. Juliana. Tani do dëgjojmë përshtypjet e Jurisë. Është kohë ekskluzive për ta. Se po dëgjoj tash. Do më të ngjë. Ah. Mirë. Unë juve ju kam bërë shumë kritika. Ju kam bërë shumë çdo javë ju kam rënë kokës kur e thon, domethënë kam thën gjithmonë, ama kam thën gjithmonë të vërtetën, sepse gjithmonë kam kërkuar shumë nga ju të tre. Dhe besoj se sot keni bërë performancën tuaj më të mirë. Kam duar trokitur për ju sot, sepse vërtet që më ka pëlqyer shumë emocioni që ju i dhuruat. Nuk ishte gjithçka perfekte, por kishte një emocion që vërtet të bënte për vete, prandaj bravo. Vesa, çështja është që të tërë kanë patur performancën më të mirë gjatë gjithë kësaj aktorit. Kush do t'ikë sonte? Se ty të takon ti hapësh në një mendim me që je me zero konkurrent në kategori. Jo, në fakt është vërtet e ndjej shumë mungesën e Liris, po unë mund t'i them vetëm një fjalë për këtë performancë sonte, mund t'ju them vetëm një bravo. Dhe e mbështes mendimin e Julianës kur thotë vazhdimisht që ju duam t'jeni të tre, sepse sidomos në refren keni shpërthyer jashtëzakonisht shumë dhe na keni dhënë një emocion të jashtëzakonshëm. Prandaj e mbështes mendimin e saj dhe them se ju duhet sa më shpesh t'jeni sa më unison të bashkuar, sepse keni zëra po shpesh, jashtëzakonshëm. Shpesh mbaroj, po të paktën në këto puntatat e fundit, nëse e kalojmë. Sa shpesh mbaroj tani? Do kalojmë sonte Pandi? Patjetër. Jo. Bile unë them që kalojmë direkt në natën finale, natën pasardhës mos jemi fare. Pa transdit gjysmë finaleje, pa transdit. Fillojnë të vijnë baste tani dhe njerëzit. Po. Disa e kanë bërë këtë gjë, disa e kanë bërë, na kanë shkruar në... Jo, unë dua të theksoj diçka që këta djemë e kanë shumë frymën e grupit dhe shpirtin e sakrificës. Dua t'ju zbuloj një fakt, Geraldi dje ka qenë në spital, ka pasur probleme me kordat vokale, por është mobilizuar në mënyrë të jashtëzakonshme për të qenë në nivelin e gjithë nedve sot. Në fakt, personalisht Geraldi sot më ka pëlqyer më shumë nga të gjithë herët e tjera, sepse bagi peshën kryesore. Ilsi, se kur të ndodhë që ju largojnë sonte nga X Factory? Kjo është pyetja që nuk të kisha dashtë në më bapë nese. Loja, dhe më dhe, sepse kjo në fund fundit është në lojë dhe gjithë e kemi pajenu. Loja këtu është marrë shumë seriozisht nga gjithë, edhe si nga gjithë edhe nga ne tre. Por kjo s'është lojë, more, nuk është lojë, kjo është shkollë jete, dhe kjo është një provim shumë i rëndësishëm që ju duhet kaloni sonte domosdoshmërisht. Atë do ta kalojmë, do marrim 10 me yll sonte, edhe flamur. Por e vetmja gjë, po të ikim sonte, do jenë këto koret, Classic Boys që do na vinë mbrapa, mos themi për një pjesë gjatë jetës, Në në dalin dhe në ëndër këto, klasik mund. Por jo, sonde, mendoj se duke votuar X1 në 55005, mendojm që sonde të ja dalin ban. Votoni për ne. Ku e qove shamin ti, Pandi? Nga eksaltimi. Na duaj pak për Ilsin, se Ilsi... Nga entuziasmi të e për ka fluturuar. Ka fluturuar shamia e Pandit. Si shamia beqaris dukej. Classic Boys votojni në X1. X1 është shumë e thjesht për të mbajtur mend, nëse janë të parët në preferencat tuaj. Classic Boys rëmbejnë shumë X1-sha dhe këto vota janë varka atyre shpëtimit për sonte. Çuna, paç i fat. Një energji fantastike këtu në sallë sonte, energji pozitive, sa shumë kemi nevojë për energji pozitive. E shkëmbejmë në rreze të shkurtër dhe në rreze të gjatë me ata që janë shikuesit e këtij formati. Tani do të fillojmë me raundin e dytë të prezantimeve. Siç u tham në fillim të programit, kanë përgatitur nga dy këngë për t'u përfaqësuar densisht dhe për t'u bindur që ata meritojnë të jenë edhe në natën pasardhëse. Kjo do të jetë mundur vetëm për 4 prej tyre, sepse kjo është formula.
Kënga që do të vi tani është një këngë shumë impenjative, kërkon që këngëtari të ketë shtrirje vokale, ta këndoj me pasion, me nerv, është këngë e vështirë. Quhet A Little Piece of My Heart, është interpretuar nga shumë konkurrentë i X-Factorit botëror. A do t'ja dalë, Jessica? Juliana, ti si mendon? Shpresojmë shumë që të shkojmë drejt finales së bashku dhe ju them mbajeni frymën fort sepse vjen Jessica. Kënga tjetër do të jetë një zhanër krejt ndryshe dhe do të jetë një karakter tjetër. Është Piece of My Heart e Janis Joplin. Rreth moshës 4-5 vjeçare, gjyeja këngë të Janis Joplin, sepse edhe prindrit e mi janë adhurues muzikës blues. Edhe tani jam shumë e lumtur që X Factor më dha mundësinë që këto këngë si këndojnë në skenë kaq të madhe siç është skena X Factor, dhe me një publik vërtet. Jessica. Like a yeah, I was the only man. Oh, didn't I do you nearly everything that a woman possibly can? Each time I tell myself that I, well, I think I get enough. But I'm gonna show you, baby, that a woman can be tough. I want you to come on, come on. Alban? Super. Kishte emocion, kishte stil, kishte grind, kishte ngjyrë. Performancë shumë e mirë dhe e vërtet e besueshme nga Jessica. Këndoja shumë ato come on, kishin qenë vetëm ato. Përndryshe ka qenë çdo gjë perfekte. Vetëm ato do doja të kishin qenë edhe pak më të forta dhe të sakta. Po Jessica është një super talent. Unë mendoj që është një super talent. Vesa. Unë vazhdoj të them se Jessica është e vetmja që rrezikon shumë. Merr këngët më të vështira dhe ti ja doli sonte. Për mua meriton një notë 10. Dhe Pandi, jo, se kam mbaru akoma. Mbështes mendimin që Jessica është një super talent dhe do të kisha dosh akoma më shumë energji sepse ti ke za për
për gjithë këtë këngë të madhe që të është ofruar ta këndosh, dhe unë besoj se edhe me këngën e parë dhe me këngën e dytë ti ke kaluar provimin siç thot Pandi. Çfarë note i vendosim Jessica-s sonte, Pandi? Unë ndjeva sigurinë Jessica-s që sa hyri në skenë, që pa filluar që kishte një lloj karikimi për të sjellë një tjetër material po aq fuqishëm se çka ka sjellë edhe në të kaluara. E realizoi e vetmja ai problemi i notave të larta, unë mendoj që me kalimin e kohës, me pjekurinë që do të fitosh ti Jessica, ato do të jenë për ty një gjë shumë e thjeshtë për të realizuar. Juliana, ka qenë një strategji kjo që duke shkuar dhe duke ju ofruar finales, keni rezervuar një repertor gjithnjë dhe më sfidues? Po vërtet, duke qenë se edhe gjatë gjithë kohës kemi parë që Jessica vërtet kishte një vokal që përballon këngë gjigande, siç është edhe këngëtare të jashtëzakonshme si Janis Joplin, që ndoshta pak e njohin, por ata që e njohin e dinë që është një këngëtare vërtet e pa fjalë. Dhe Jessica sot dëshmoi edhe një herë që edhe pse vetëm 15 vjeç, jam e bindur që në shumë vite më vonë, Jessica ato notat e larta do t'i ketë shpërthyse për shpërthyse, sepse është t'il që tani imaginoni si do t'je Jessica 18 vjeqe. Jessica e këndove me shumë dëshirë të këngë, me shumë dëshirë e këndove, me shumë pasion. Po e kam pritur këngët e Janis Joplin për gjithësi, i këndoj shumë e qef edhe mundojmë t'jap atë energjinë time më të madhe dhe nuk rezervojmë fare. E kam munduar si ai kostumi që tri shumë mirë dhe shef vetëm e pëlqen jashtëzakonisht. Edhe një herë kujtojmë kodin e Jessica-s. Jessica, mban kodin X10, votoni sepse është shumë e rëndësishme për mua. Shumë faleminderit. Votoni dhe jepini mundësinë Jessica-s të rikthehet të dielën që vjen pa çfarë Jessi. Një tjetër këngë me shumë adrenalinë, nga ato këngët tipike për të kurcyer gjatë sezonit veror me duart lart në diskotekat e hapura Buzdetit, është një këngë që i ka dhënë famë mbar botërore Adam Lambertit, një fenomen i cili ka lindur gjithashtu nga një format talentesh si X Factor. If I Had You. Këngë shumë e vështirë edhe kjo. Do t'ja dalim Alban? Besoj që po, patjetër. Kristo nuk na ka zhgënjur asnjëherë, nuk do ta bëj asaj radhe. Është një këngë shumë e vështirë. Po ai di gjithmonë të arri maksimumin dhe të preki kulmin. Për ju, tani është Kristo. Kënga e dytë është një këngë kënduar nga një prej këngëtarëve si pas me ndimit tim më të mirë, sot për sot, me një vokal tepër të fuqishëm, një këngëtar i cili është maskull dhe arrin nota ekstreme, dhe për këtë fakt unë edhe zgjodha këtë këngë, për të munduar dhe për të kënduar në mënyrën se si ai këndon dhe për të dhënë spektakël. Është një këngë spektakolare, është një këngë e re, tepër e re, dhe besoj se do t'i pëlqejë publikut. Black, all alone, and I'm walking my shop, but I don't need a matter of
nuk të shoh shumë të kënaqur pas performancës. Jo, jam okay, jam mirë. U gëzove? Ishte këngë vështirë? Normalisht këngë vështirë. E përballuar siç duhet Juliana? Është absolutisht një këngë vështirë në fakt, sepse është një këngë që kërkon shumë frymëmarrje. Edhe duke qenë jam bindur që edhe fakti që isha atje lart të terrorizon pak në atë që je në lartësi. Megjithatë, më pëlqejnë shumë notat e larta të Kristos, kur Kristo hap vokalin e ti. Edhe kafa dhe notat e larta gjithmonë tregojnë që është një djalë me një vokal shumë të mirë. Unë vazhdoj të mbështes Kristo edhe nuk do të them asnjë gjë tjetër më. Vesa. Unë jam shumë kurioze të di nëse Kristo me të vërtetë është ndjerë mirë sonte. Sepse kam pas edhe unë një angst, sepse nuk e di ndjeja sikur je i lodhur, nuk e di pse. Po kam shumë nevojë të di nga Kristo nëse me të vërtetë është ndjerë lodhur sonte. I lodhur jo, po pak i mingarkuar nga emocionet. Pak e si mingarkuar. Herë e parë nuk e di pse. Okej, unë e di që është herë e parë sepse është shumë e dukshme që Kristo ka ndër vokalet më të mira shqiptare moshme që kam të gjuar në të njerë. Dhe do më vinë të jashtë zakonisht keq, do më vinë të jashtë zakonisht keq që ta humbasim Kriston sepse nuk e meriton. Unë të komplimentoj për këtë këngë, ishte këngë e duhur për ty, është një këngë shumë e vështirë, ti e përballove, dhe kësha pas dëshirë, kishe qenë akoma më i sigur, sepse të dua shumë, po që unë besoj se publiku do të mbështetë sonte me gjitha to pasigurive të duha. Pandi, po rri shumë me ndushëm. Jo, unë jam kurios të di mos... Jebi. Jam kurios të di mos Kristo ka kaluar një natë këshu me adhurus, me fanse, me... E kalova një në pub Austria në fakt, me sukses. Unë di që ta justifikoja të pak lodhje që kishe sot. Unë di që Kristo... Ka shumë fansa, po ka sidomos një fanse që e ka të zemrës, apo jo. Besoj që është, me fjalë, duhet t'i mjaftoj ajo dhe është shumë në regull, di që është shumë i lumtur. Fanse pra, fanse speciale. Okej. Trajneri me njërë në mbrojtjet... Mos ja u votat sonte e Kristus. Një jo se e përjetoj dhe me atë dhe di që është shumë i dashuruar. Apo, ja apo si e? Shumë. Edhe, nështëta mund të jetë në këshu në siklet, se unë e di se është mosha. Unë të thëja këtë, me bindjet plot. Mund të jetë që sonde Kristo është pak më i lodhur vokalisht edhe, okej, mund të qëndroj. Një sekundë, mos flisni ju lutem kur flasim ne. Alketa që të mos dalim jashtë formatit. Mos flisni ju lutem kur flasim ne. Është gjeja parimi bazë, dhe është kulturë kjo që kur flasim ne në të gjoni, kur marojmë ne ju duar të rokisni ose flisni. Atëherë, po thoja që nëse duhet të zgjedhë midis një vokali perfekt, apo me defekte, unë zgjedhë stilin dhe fuqin dhe interpretimin dhe atë që ai tani dha në skenë, zgjedhë absolutisht versionin e Kristos dhe them që... absolutisht çdo lloj detaji apo gabimi i vogël është i pranueshëm kur një artist jep kaq shumë në skenë. Edhe një gjë të vogël Alketa, ka një temë që ne kemi harruar ndonjëherë ta kapim, tema e modestisë, le të themi. Është vërtet që këta artistë u është dhënë një shans i madh dhe në një farë mënyrë gjithë ky spektakël ju ka ndryshuar jetën. Po prapë si prapë ne jetojmë në një shtet akoma të pazhvilluar 100% i cili ka shumë probleme në muzikë. Dhe ne, erë pasere, duhet të apërmëndim të, neve do japim supportin maksimal që këta të ecin dhe të kënë vazhduhe shmëri, por modestia e këtyre artistëve dhe vullneti do jetë aji që do bëjë diferencen, dhe jo talenti, më mbari mëndë këtë, absolutisht, dhe Kristo
këtë veçori e ka dhe nuk është i vetmi, po më që po mjepet mundësia ta them dhe shpresoj që do t'ja dalim ban. Atë shëmbullin e Madonës e kam thënë gjithmonë, një gotë talente dhe njohë që janë ambicje, kështu që duhet punë dhe shumë punë. Po të kisha qenë në vendin e katërmëtarëve të juristë, do kisha preferuar që her pasere të zbuloja vlera njerëzore të konkurentëve. Ato po, që e bëjmë publikun të bindet, pse duhet e japë votën për disa më shumë e për disa mbase duhet e rezervoj. Kris është me të vërtet një djalë modest, shëmbullor, që punon me devocion i palodhur, shumë korrekt, bravo për këtë përgëzime dhe të të vejmë barë sonte, edhe në qofse dikush mendoj që s'është dita jote më e mirë. Pa çfarë, Kristo? Shumë faleminderit. Pas versionit shumë interesant të presidentit Obama, që guxoi dhe këndoi Sweet Home Chicago, versioni i dytë i guximshëm është sigurisht ai festinian X-Factorian. Ne do të themi Sweet Home Albania dhe do të këndojmë këtë këngë për Shqipërinë tonë. Edhe sigurisht që nuk ishte kusht ta sillte kusht tjetër vetë se festina. Unë kam ndindur në Gjako, prej kohës që kam ardhur në X-Factor, jetoj në shkollën Wilson. Ambienti aty më pëlqen shumë, ja kaloj një kohë të gjatë duke bërë prova dhe jem sa më relax dhe të dalë sa më mirë në spektakël. Kënga tjetër është një këngë shumë ritmike, blues, e kënduar nga grupi Blues Brother, Sweet Home Chicago, nga shqiptare dhe më thënë Jim Belushi, të cilin e adhuroj shumë dhe s'pësoj që t'ja dalë mirë.
Fascinisht me prezantimin e parë si të duk në Sweet Home Albania, Festina. Dy vlerësime të shpejta, një teknik, një human. Ai tekniku është që kënga nisi shumë mirë, 80% e këngës ka qenë absolutisht shumë më e realizuar se sa performanca e parë e Festinës. Më vjen pak keq që humbi, doli dhe doli një moment pak nga ritmi, ndoshta, nuk e di, u dizorientua. Gjithsesi, unë do thoja që Festina ndoshta nuk është as vetë e ndërgjeshme dhe unë nuk e di, a e diti Festina se kush është çelësi i suksesit tënd? Jo. Nuk e di. Okej. Okay. Unë them që çelësi i suksesit tënd është ti, ti jesh kjo që je, mos u lodh. Mos bëj asgjë më shumë, i vetvetja dhe mos bëj në jetë asnjëherë kompromis për të humbur originalitetin tënd, sepse ky është çelësi i vërtetë i suksesit tënd dhe kur mos ndrysho realisht. Vesa. Ishte një këngë që Festina sa i dha, aq edhe i mori në një farë mënyre. Mu personalisht, për shihen time, më shumë pëlqej kënga e parë. Po që në këngën e dytë ishe, edhe unë pajtom që ishe shumë sakt, përveç pjesës së fundit që filloi pak a shumë, mu bë pak si... Mundu ke edhe problem baze. Po, me siguri një problem ka qenë. Mundu problem baze, me fjalë... Jo problem baze, është thjesht instrumentale e tillë që të nxjerr pak jashtë. Po, edhe mbase ishte i vetmi moment, po në përgjithësi ishte realizuar mjaft mirë. Pandi? Vestina, komplimente për bluzën. Në qovë se ti e ajo që ja tje, unë i bje tje më Bart Simpson. Festin, me sa di unë, Sweet Home Chicago është një këngë tradicionale populore, është një blues i pastër që e mban edhe improvizimin. Ndoshta improvizimi jot e kaloi disi masën sonte, por ajo që tha Albani që ndronë ti e originale dhe vërtet çdo këngë që merë ti e bënë tënde. Juliana. Është era e parë që e dëgjoj Festinën të improvisoj brenda momentit. Brenda momentit, ëh, çdo gjë e ka improvisuar në këtë moment që këndonte këngën. Nuk i kishte menduar absolutisht as ato lulet që do të bënte në fund, vinte çdo gjë vetvetiu dhe absolutisht që një këngëtar nëse nuk di të improvisoj, sidomos në momentin kur del në sken, ka disa mangësira dhe Festina tregoi që nuk ka mangësira. Arrin edhe të improvizojnë në një moment që nuk e ka bërë më përpara. Prandaj më duket se do e lësh R&B-n edhe këtë hip-hopin dhe do i futesh improvizimeve dhe bluzit fuqishëm ti. E shofu. Tani Blues Brothers-at kanë motrën e tyre, personazhin e katërt të grupit, është Festina nga Gjakova. Nëse nuk doni që ta kthenin Gjakov në 55005, dërgoni sa më shumë X4, sa më shumë X4 për Festinën. Votoni X4 because I love music. Marketing i pastër është frytëzon çdo sekond për të promovuar rrjetin edhe për të rrëmbyer sa më shumë vota. Inteligjente, sigurisht. Imagjino se ku mund të ketë mësuar pak. Ishte Festina me kodin X4, suksese Festina. Nuk e kap Alban. Zere se u kuptuam. Do të atëm pastaj. Faleminderit Vodafone, komunitetit numër 1 në Shqipëri, i përdorni celularët e shikoni që interneti 3G-na e ka thjeshtuar të gjithë shumë jetën, fal Vodafone ka ndodhur kjo gjë. Faleminderit që jeni me ne Vodafone, nuk është ende koha publicitetit, të shkoa e një tjetër konkurenteje. Por unë përfitoj nga rasti të bëja një falenderim. Ajo do të vi me një këngë ultra romantike sonte. Ta prezantojmë bashkë Juliana? Nuk është kënduar ende një këngëtare e jashtëzakonshme muzikës botërore siç është Mariah Carey dhe e kemi shfrytzuar pikërisht për këtë moment. Vjen me My All, një nga hitet më të bukura të saj, Sheila. Kënga e dytë do të jetë një shans tjetër për mua, ku unë të tregoj vlerat dhe aftësitë e mia vokale përpara publikut dhe juris dhe shpresoj të më ndihmoj për ta kaluar. Sheila. Tonight, if it's wrong to love you.
performanca e dytë e Shelës ishte themi bindje që performanca e parë ishte shumë më e mirë se sa kjo performancë. Pati disa pasaktësi vokale, po më e rëndësishme është se pati emocion. Emocioni erdhi dhe kjo është e rëndësishme për Shelën, sepse është një pjesë ku i është dashur të punoj më shumë, pjesa emocionale. Dhe në prapë si prapë mendoj që performanca e parë ishte shumë më arritur, ishte edhe çështje zgjedhje. Pastaj kjo këngë është realisht shumë e vështirë. Këshilla ime për Shelën dhe për 5 konkurrentët që për 2 javë kjo shfaqje do mbaroj është të mendojnë se si duan të jenë dhe çfarë duan të jenë në të ardhmen. Kjo është një sfidë edhe më e madhe akoma. Vesa? Të këngë të drejtën mbase këtë këngë do kisha pas ta qef ta dëgjoja. O nga Jessica, o nga Festina, pak më shumë se nga Sheila, sepse edhe mua më pëlqej performanca e parë shumë. Megjithatë, ato fjalët e mira që ti thash për performancën e parë akoma vlejnë. Ti je dua të t'jap edhe vetëm dy këshilla të vogla për herën tjetër, tekstin, që është numër 1 që e ngatrove në fillim. E dyta në notat lartë ti je pak më sigurt dhe e treta do kisha pas dëshirë në krasim, më thënë, kur po bëj krasim me Festinën që në improvizime ti mendosh para se ti bërë, sepse në disa raste humbe. Do më dhe çdo improvizim ta mendosh mirë para se ta bësh. Për ndryshe në përgjithësi është shumë e mirë sonte në këtë dy anët. Pandi? Gjithashtu jam dakord me Albanin edhe me Vesën për sa i përket performancës së parë në raport me dytën, por dua t'i them Shelës që më vjen shumë mirë që ti ke dal nga vetvetja në kuptimin pozitiv, sepse ke krijuar një kulturë më të gjerë muzikore, ke filluar të eksperimentosh, ke filluar të kërkosh këngë që ndoshta nuk janë të stilit tënd, por ato gjithsesi të ndihmojnë ty për të pjekur profesionalisht. Dhe unë e shoh që ato fjoriturat, ato lulet që ti ndoshta në fillim të programit i kishe më të vështira, sot i bën më thjeshtisht. Dhe të ka shërbyer shkolla X-Faktorit, kjo është gjëja më pozitive. Juliana, si e shoh Shelën në këto 13 net të live show-be? Ose më mirë nga audicionet e deri tani? Sigurisht që është një personazh që jam e bindur që do të mbahet mend dhe do të mbahet mend për një kohë të gjatë. Edhe ka guxuar shumë, ka dhënë shumë në stage-in e X-Factor, sepse ka bërë këngë që, si që tha dhe Pandi, ndonjëherë kanë qënë shumë më të vështira dhe ajo i ka marrë përsi për mbisupe, ka marrë këtë barë përsi për dhe ka thënë, okej, do t'a bëj, ka qënë gjithmonë e gatshme, qëfar do lojgjëje që unë e kam testuar dhe e kam sfiduar, ka qënë gjithmonë e gatshme, edhe ka thënë, po, do t'a rri dhe e ka rritur vërtet. Sa i përket këngës, unë sigurisht që janë dy këngë totalisht të ndryshme. My All dhe One Night Only janë vërtet dy këngë krejt të ndryshme. One Night Only është një këngë që t'jep shumë energji, ndërsa My All është një këngë që do vërtet emocion dhe Sheila e dha emocionin nga fillimi deri në fund. Dhe jo më kot, unë theksova faktin që asnjë këngë e Mariah Carey nuk është kënduar ende në këtë audicion, sepse është vërtet një këngëtare që rrallë guxon ta këndosh. Ndaj, unë e vlerësoj shumë faktin që Sheila e solli sonte pikërisht në top 5 për të treguar edhe një tjetër vlerë të saj. Nëse doni ta shihni përsëri Sheilën të dielën që vjen, merrni celularët në duar dhe dërgoni në 55005 kodin e saj. Lutem votoni në kodin X15. Mos shkruani emrin Sheila, mos vendosni hapësirë midis X-it dhe 15-s, X15 së bashku është subjekti tekst mesazhit që dërgohet në 55005. Dëgjoj sinjale këtu me siguri konfirmimi që vota juaj u numërua. Vazhdoni ta bëni këtë gjë ju në sallë ju që na ndiqni nga ekrani. Vota juaj është shumë e rëndësishme për ecurinë e këtyre konkurrentëve në mbrëmjen e sotme. Paçfat Sheila, paçfat. Faza e City Light-eve që kanë pushtuar kryeqytetin dhe qytetet kryesore të Shqipërisë me imazhin zyrtar të X-Factor është superuar sepse ka filluar një fazë e re marketimi për këtë brand prestigjioz botëror, siç janë të gjitha billboardët që do t'ju shoqërojnë ju veçanërisht në rrugën përgjatë Brekdetit, ku kompania Pepsi me një mendësi shumë të përparuar
duke ndjekur traditën e X-Factorit Amerikan me Pepsin botror, ne do t'jemi prezent për t'ju përshëndetur kudo gjatë udhëtimit tuaj, prandaj Pepsi, faleminderit për vlerësimin që keni ndaj X-Factor, shumë faleminderit. Do të shihni tani një spot shumë interesant të Pepsit, një gjetje shumë e bukur, sepse ju e dini që kjo kompani mikson gjithmonë në mënyrë perfekte yjet e muzikës dhe futbollin me pijen Pepsi. Messi, Drogba, Torres, Lampard bashkohen me DJ-n e njohur ndërkombëtar Calvin Harris në imazhin e këtij brendi të mirë njohur ndërkombëtar, duke forcuar atë që ku ka Pepsi janë më të mirët. Ku ka Pepsi ka pasion, ëndra dhe muzikë. Pas publicitetit së bashku. Mirë se keni ardhur në pjesën e fundit të X-Factor Albania, është pjesa më emocionuese. Do të kemi pas pak të ftuar një nga katër antarët e jurisë me një performancë që të keni parë asnjëherë. Gjithashtu do të kemi momentin e rëndësishëm të sfidës dhe eliminimit. Nga 5 konkurrentë do të mbeten vetëm 4, secili nga ju ka hamendit e veta, hipotezat e tij se kush mund të largohet, se kush mund të jetë fituesi potencial i këtij formati. Do ta zbuloj vetëm në fund të mbrëmjes, ju vazhdoni aktivitetin e dërgimit të SMS-ve, është një aktivitet nga i cili X-Factor nuk gjeneron të ardhurë, është një aktivitet i cili thjesht ndihmon dhe përcakton fatin e konkurrentëve në garë. Raundi i dytë i prezantimit do të përfundojë tani me Classic Boys, të cilët ende nuk i kemi dëgjuar. Ata këtë herë kanë zgjedhur një këngë nga Alessandro Safina, një yll italian i shekullit të 21, i cili solli një tendencë të re në muzikën botërore, duke miksuar muzikën operistike me popin e kohëve moderne, dhe kënga që ju keni zgjedhur sot është një super hit i tij, që Classic Boys do ta këndojnë me dëshirë. Është kënga më e njohur e Alessandro Safinës, ajo që e bëri të njohur në mbar publikun botëror, Luna, Classic Boys. Grupi jonë Classic Boys është krijuar në fazën e bootcampit. Pasi ne të tre humbëm mundësinë që të vendonim solo, Luria mendoi që të krijonte dhe një grup klasik. Fillimisht nuk na besoi që do jemi në Made in Live, por tani që kemi shkuar kaq lart, akoma nuk na besoi që jemi në 15. Në vijim do të kenë një material muzikor që tregon pikërisht vlerën e tyre më të madhe. Është Luna e Alessandro Safinës, por që do të vijë në versionin e trios Classic Boys. Sentiero stretto dell'oro.
Do të dëgjojmë tani përshtypjet e jurisë për Classic Boys, është prezantimi i fundit i natës. Në vend që të duar trokisit të thoni emrin e Classic Boys Sport, votojini. Kjo është gjëja më e mirë që duhet bëni. Dërgoni sa më shumë SMS në llogarinë e votave të tyre, kodi X1. Alban, shpejt e shpejt. Ishte një performancë shumë e arritur dhe vështirë që të them kush ishte më e bukur nga këto dy sonte. Unë këshilla që mund të jap tre djemve është që në këtë profesion tre gjëra janë shumë të rëndësishme. Pasioni që ju duhet keni për muzikën, që është më e rëndësishmi, kënaqësitë që ky profesion të jep në çdo aspekt, si shpirtërore e tjera, por mbi të gjitha është dashuria që njerëzit kanë për ju dhe vlerësimi që njerëzit kanë për ju për njeriu mbas artistit. Dhe juve këtë fundit e keni shumë të theksuar, kështu që është një fat shumë i madh. Juliana. Një performancë vokale. Një performancë vokale së cilit nga djemt, vërtet shumë e mirë, treguan që kanë vlerat e tyre edhe në mënyrën edhe veçantë, edhe së cilin solist. Momenti i bashkimit ishte shpërthim, po do kisha dashur që ato bek vokalet mos ishin ti, kisha dëgjuar vetëm shpërthimin tuaj. Gjithsesi, ishte vërtet një super performancë. Vesa? Më kujtohet ti si me këtë kanë kur ishim në audicionin e Shkodrës që më ka bëhe dhe me qajt për të parën herë dhe njëtin emocion e mora edhe sonte. Unë thjesht jam pa koment, nuk e besova në fakt që them drejten, nuk e besova që do të mund... Okej. Nuk e besova që do të mund të ti përballoni dy këngë të njëjtë kohë dhe me të njëjtën emocion që na e dhrua, ti jesh faleminderit se nuk u ndon pas. Pandi. Pandi. Shkurt. Djema. Është një problem sepse momentin kur ne do të thëmë diçka shumë bukur për shembull, apo të jemi shumë entuziast, ju na e merrni entuziazmin. Nuk është mirë edhe për Classic Boys që të jemi kaq. Ju keni pushtuar tashmë skenën e X Factorit, ju keni pushtuar planetin e televizionit Klan, keni pushtuar gjithë publikun, ju ka mbetur të pushtoni Hana. Classic Boys me kodin X1 për të gjithë ata që duan të japin një shans më shumë çunave dhe pandit. X1 në 55005 dhe me Classic Boys mbyllet gara e prezantimit të konkurrentëve për sonte. Suksese.